4 minuta e. Në anën tjetër, Altin Morina tenton për tre, por nuk ka problem. Edhe Edhe mungesa e Adem Mekiqit po e bën të vetëm. Ufa! Pro tani nga Ati Koshi edhe 2 sekonda tërhiqet për treshe dhe në Pasimi për Bejlin. Fillon të lëviz vet. Bejli! Çfarë përplasje Tomi në gol. Mbetet i vetmuar, lëvizje bukur mashtuese, Bejli krijon vetës hapësinë dhe hup tentim. Në anën tjetër, me këtë alley hoop, Audrey Bailey. Bailey. Dale në ballore për tre. Bailey shënon. Shkërajnë top tek Pullian. Bloko! 7 minuta në parket, ka një ndezje. Në themë shojnë një për... Lomaxit, pick and roll atje me Kakrukin, shkon për Adrio Bailey nga 8 metra, tenton dhe 3. Azemi. E tashmë Bailey provon për tre, shënon. Bailey dale në gjysmë distancë, Bailey shënon. Burns tek Bailey, i cili me nguj. Ai po vendos për lojtarët e huaj. Adrio Bailey. E i vëmendshëm tregohet Bailey. Te top, Bailey e kërkon topin. Sa bukur për mre. Bukur atje për mre. Për Duksin, lufton atje për pozit. Amin Hot për mrekulli e mbyll. Burns për Baileyn i cili depërton për mrekull. 10 pikë. Bailey përballë ka Lejsonin, mbi Lejson. Adrio Bailey ndalet në Ja një pasim për Baileyn. Provon të përgjigjet në kastratën e bërë. Zimi tashmë. Zia Cousins bukur, asistimi Bailey. Kërcen për to, po e shohim që Ani sonte është i lënduar tentim me të pa. Bailey për 3 pikë realizon. Burns, Lek Andreaj e bën bllokun atje, tentimi Bailey. Shkoj në anën tjetër. S'ka lidhje, Adrio Bailey. Rrit dhe Azemi. Bailey atje lufton me Zekiqin, mbi Zekiqin, për 10 të ti, 45-55, a do kemi përgjigje me tresh. Bailey lëviz mirë, Bailey me fort, Bailey me të majtë, për do të... Edhe një tjetër top i vjedhur, edhe një tjetër mbrojtje mirë, Bailey me... Më pak se 2 minuta lojë në çerekun e parë, Bailey! Reed dhe Warwick, ufa. 5 minuta e 25 sekonda deri në fund të pjesës së parë, Adrio Bailey. Bailey. Deri në fund. Për Baileyn, Bailey depërton nga një pozitë e vështirë. Lëviz mirë, nxjerr topin për Bailey, Bailey provon për tre për të barazuar e bën. Një për një me Visar Ejupi, Bailey, edhe 5 sekonda aksioni Prishtinës, Bailey, në gjuajtje pak ekuilibër për dorë. Është i dyfishuar e gjen Baileyn. Lëvizje e mirë, Bailey deri në fund. Clarence e kthen për Adrio Baileyn, i cili Kundërsulm. Burns me atë. Vetëm një herë ishte Prishtina në epërsi prej një pike në fillim. Uf, sa bukur. Timit e vjedha top, e kthen tek Bailey. Ose atje, bukur lëvizje mashtruese. Dhe Bailey atje nga sezoni kur Mushiq ishte pjesë e Prishtinës. Uf, Në dhe Rud, Mala, një angazhim perfekt për lë shumë hapësirë prapa Bailey. Që për Vetëm 8 minuta deri tash. Ufa. Dhe Bailey tani me Peytonin luftojnë atje me një horo. Blokad teksa Bailey me ngulit. Falë 12-0. Skuadra. 19-10. E vjedhin këtë top dhe Adrio Bailey efikas. Shumë statik janë lojtarët e Prishtinës. Uuuu! E Hasbrook nuk e lexon. Për herë të dytë nuk realizon, por për mrekulli. Sa bukur në the. Azemi. Për Bailey nga ana, provon treshe, ka foul, plus. Bailey dhe Peyton, Bailey dhe Peyton, Bailey deri në fund depërton dhe Zbrita është shpejt e Prishtinës. Clarence për Adrio Bailey. Dytë e Kramerit, bukur atje. Bailey. Atje Mikaele tentoi në thellësi atje Bailey. Brownin, Lek Andreaj lufton për Baileyn. Jo. Në mënyrë që edhe komentatorët të mund të komentojnë të pa. Bukur në anën tjetër i lirë. Adrio Bailey. Basketbollit të pavarur Adis Beqiragiqi. Po për Kramer dhe për Uso bukur atje e kthej te Bailey aksion. Bailey. Luan me shpinë. Dy flok gjatë. Bailey. Arrin të shkon. Por probleme me lëndimet. Ulja moralit pas humbjes së parë. Ka një pasim për Bailey, Bailey lëviz perfekt, Bailey përplas topin e ka. Gjuajtjeve të lira, Bailey edhe një herë atje, depërton dhe realiz. Bailey? Cili? Bailey, Adrio Bailey, topi ha mendet edhe me Kishi. Bailey me Ukajn për Birohot dhe realiz. Bailey do të tenton për trishe, Adrio Bailey. I kthehet topi Polloshkës për Bailey. Nic. Andreaj. Bailey bukur në kosh. Autri tek Kakruki. Bailey përgjigje. Në anën tjetër Bailey edhe një herë i vetmuar edhe kësaj radhe. Ka tentuar para këtij rasti teksa shohim Vazhdimisht të dyja skuadrat patën maksimumin prej 6 pike përsi. Arensit, rolling i tij për Adrio Bailey dhe Ziggy Reed. Kosh faul. Dyfishim. Gabon atje dhe Jorani. Dhe kem pop atje Dioni megjithatë, por kush m'ja gjujt e kërkon lojtarin. Bailey bukur atje, depërton. Da Syla lëvizje mashtruese. Bailey atje na. Bailey. Adrio Bailey bukur asiston për Shkimin, lufte Cousins dhe Burns, Bailey dhe edhe një herë. Ariana Azemi bukur as. Pick and roll i shpejt dhe tani në dorë organizon sulmin hot. Sa bukur atje me Valmir Kakrukin deri në fund. Adrio Bailey lëvizje bukur mashtruese i. Peg. Nga Bailey. Lëviz mirë me këmbë Bailey, sulmon përpara, përdor tabelën për të shënuar. Burns i dyfishuar, Burns i ston baj topin, nxjerr topin për Bailey, Bailey për tre! Pasim e rrezikshëm, Bailey në dhe ja, plus një! Smiley edhe një Clarence. Bailey dëgjuan për 3 pikë. Realiz... Sigal Prishtinës, bukur. Arrin të shfrytëzojnë këtë sulm. Kryeqytetasit Adrio Bailey qëllon edhe një... 10 me 3 pika atje 5, më i miri te Peja në start, në anën tjetër. Shkon ai top tek Adrio. Avantazhit prej 13 pikëve. Tashmë në epërsia do kemi përgjigje nga Bailey. Bailey lojtare me numër 0, edhe Llapi e huqi, Adrio Bailey coast to coast. Detyrohet luaj me Azemin, ja tashmë Bailey nga ana është për tre shëno. Thua rezultatin në 9 pikë. Burns për Bailey nga ana e ku. Go plus 5 të cilin e nisi Flayton me treshen, ndërsa tani... Dy herë nga kornerët. Bukur ai top tek Lake që bloku. Bunjaku. Tek TJ Bickerstaff. Lider të Prishtinës, Burns. Luan me Bailey, Bailey në leja për të shënuar DeAndre Bailey. Shkon vetë, Azemi nuk shënon. Bailey. Janjeva është në loj ish Prishtinasi, bukur atje në të. Ka pik. Kramer, ja Bailey për tre. Shënon, Adrio. Ja një pasim për Kakrukin, Bailey është i lirë në baseline. Bailey për tre, shënon, Adrio. Ishte epërsia më e thellë e Golden Eagle Yllit. Bukur ai top edhe. Tentimi për treshën nga Scott jo dhe pikë teksa. Da Syla e pengon Burnsin, Bailey depërton në brendi për mrekulli me. Dëgjuam atje treneri Krio Kapiq du. Vjet bashkëlojtar tash kundërshtar. Maksimale për 16 pikë u afruan në 4 parës. Tentim tani. Ja tranzicioni shpejt i Prishtinës. Bailey në kundër zbritje plus një. Tunës megjithatë DeAndre Burns. Shkëputët Adrio Bailey. Sylën, mbrojtje e mirë e Ronit i cili e mbyll korridorin, mirë. Tranzicioni është i Pejës, Mala në up and under. Por, Valmir ka Kruki, bukur e merr ato me këte.